Klasike e basketbollit shqiptar për meshkuj mes Vllaznisë dhe Tiranës u zhvillua me si betejë fortë sportive ku nuk mungoi edhe tensioni. Në fund festuan shkodranët, të cilët fituan 85-82, të mbështetur nga publiku i tyre në pallatin e sportit Qazim Dervishi. Dueli i vlefshëm për javën e 15 ishte provokuar jo pak nga akuzat e Vllaznisë se Tirana po favorizoi hapur nga Federata e Basketbollit, pasi bardheblut pretendonin ta fitonin takimin në tavolinë me arsyetimin e mos funksionimit normal të aparatit të 24 sekondave. Në parket, sidoqoftë dueli kishte ritëm të mirë, emocione dhe luftë për çdo pikë. Bardheblut e fituan periudhën e parë me rezultatin 26-17, duke krijuar menjëherë një shkëputje domethënëse. Megjithatë, ekipi vendas e rikuperoi ndjeshëm në periudhën e dytë, ndonse shkoi në pushim sërish në disavantazh 4 pikësh, 39-43. Kuqeblut vijuan të rikuperojnë pikë kundrejt kryeqytetasve edhe në periudhën e tretë. Në fund rezultati ishte një barazim perfekt, 62-62, duke e dërguar takimin kështu në fazën finale mes shumë emocionesh në një garë vërtet interesante për triumfin. Diferencën për shkodranët në periudhën e fundit e bën amerikanët Hibbett dhe Thomas, dhe sidomos Clyde Kiri, një shkodran i rritur në SBA. Kiri realizoi 27 pikë dhe kapi 9 topa në tabelë në këtë duel, duke bërë diferencën përballë dyshes më të mirë të Tiranës, Hysén Agolli dhe Masie. Kjo ishte fitoria e 9 radhazi për Vllazninë e basketbollit për meshkuj, duke përfshirë edhe suksesin ndaj PES në ligën unike. Vendi i dytë aktual në renditjen e kampionatit për kuqeblut, që përbën një sinjal të qartë për ambicet e tyre serioze në garën për titullin kampion, ndërsa Tirana është në vendin e 4 në kampionat, pas Beslidhjes, Vllaznisë dhe Apollonisë.